bashkërishë komunikojmë në njërë intenzive ditët e fundit dhe mesajën për këtyre takimeve i kemi shumë praktike, shumë të qarta, me pak teori. Dhe pojabim mesajën gjithë kombit, gjithë shqiptarëve që jetojnë këtu, se zgjedhjet janë një ngjarje shumë e rëndësishme për çdo popull që ndodhë një herë në 4 vjetë. Nëse zgjedhje vendoset gabimisht të jepet legitimiteti, njerëzve të cilët nuk janë të aftë për të drejtu shtetin, pasojat mund të jenë fatale. Unë kam besim të plotë se këtë herë shqiptarët e Maqedonisë do të marrin legitimitetin me votë këtyre që janë qeverisje të vendit për shkak se na kanë shkatru perspektivën, na kanë shkatru idarën, na kanë shkatru ekonominë. Nuk është ky fjalor që fletë kundër PD-së ose kundër Aliametit me teori. Kemi fakte dhe argumente. Si është e mundur Gostivari, një qytet shumë të madhë me shumë shqiptarë, ta sjellin që gjithë biznesin ta ketë ndorë Montenegroja, një Maqedonë. Biznesin e pemshicve, biznesin e supermarketve, biznesin e ndërtimeve, bizneset të gjitha të ndërtimit rrugve i kanë ndorë Maqedonasin. Është një diskriminim shumë i madh dhe shumë i rëndë dhe për këtë fajet i kanë ata të cilët janë në qeverisje të vendit. Kjo situatë detyrimisht duhet të ndryshojë. Ne ju themi vëllezërve dhe motrave që s'janë këtu, që janë shqiptarë, me një fjalor shumë të kujdesshëm, por herë pas herë ky fjalor duket dramatik. Po fjalori është dramatik se situata është dramatike. Nëse ne me një mbështetje nuk e ndrojmë këtë situatë, ne do të japim legitimitet që ata dhe vazhdojnë me zullumin e tyre. Ne do të dukemi jo në rregull para aleatëve tonë, Shtetet të Bashkuara të Amerikës, Evropës, Kosovës dhe gjithë botës përparlamentare, për shkak se ata do të thonë, po këta me votën e tyre tregun se janë në rregull. Ne do të mundësojmë maqedonasve që të vazhdojnë shtypjen politike dhe diskriminimin ekonomik dhe territoret tona dalë nga dalë, po me sigurit plot, po shprazen nga forca kryesore një populli. Kush është? Rinia. Rinia po na largohet për shkak se nuk shef perspektivë. Është e pamundur që në mes të Evropës të jetoj dy popuj me kushte krejtësisht të ndryshme. Populli superior, thoshta Maqedonasit, jetoj në zona me asfalt të rregullt, me kanalizim të rregullt, me pastërti, me qerdhe, me ambulanta, me mbrojtje shëndetësore dhe kam prej 5 antarëve të familjes 4 të punësuar dhe kam sistem pensionel të përsosur, gjithë pleqësit të Maqedonë kanë pension, dhe kanë mbrojtje sociale, kanë mbrojtje shëndetësore dhe kanë sistem kvalitativ arsim. Mirë, në anën tjetër, në zonat ku jetojnë shqiptarët, ka vetëm balë dhe lëqë, ka pa pastërti ujë të ndotur që pimë, ka aerë që na helmonë, kemi pleqë që janë pa mbrojtje sociale, pa penzionë, kemi rinim që nuk ka asë një bursë, asë një kredi për të shkolluar dhe për tesë për parë. Kemi familjen shqiptare maksimalisht me njitë punësuar, që s'ka të drejtën asë për minimumin e kredive kër ajo familje do të rritet dhe do të duhet që djalit apo vajzës t'i bësh një banes apo t'i bësh një shtojës në shpirë. Kjo është shkelje dhe kjo diskriminim detyrimisht duhet të ndërprirë. Çështja tjetër e urgjencës, programit tonë dhe të platformës tonë është duhet të ndërpritet një zullum, si thujnë Amerikanët, no, me njëherë, ju me shaka. Dhe kjo zullum ndërpritet me dy ligje për amnistin. Ligji i parë që i shpraz burgjet, që janë bushët e shqiptarë, dhe ligji i dytë amnistia apo falje të gjitha borgjeve që kanë shqiptarë. Kundërshtarët tonë po prodhojnë argumentet cinike. Thujnë këto se njohim sistemin e finansimit shtetit dhe funksionimit buxhetit shtetit. Nëse i falin borxhet, do të krijojnë gropa të mëdha, zeza të buxhetit të shtetit. Po
Po ju me populli u ka zgjedhur për kujdesin e përkushtetin e shtetit apo përkushtetin e shqiptarëve. Dhe ju me populli u ka zgjedhur që të harxhoni 80.000 deri 100.000 euro reprezentacion personal apo mbroni shqiptarët në aspektin ekonomik mos diskriminohen. Ja zgjedhja që e kërkojmë. Gropat që hapen buxhetin e shtetit me falje në borxheve që kanë shqiptarët ndaj shtetit nuk janë më shumë se sa reprezentacioni i funksionarëve shqiptarë që në shkrujnë dokumentacionet dhe 20.000 euro apo bifteka e ushqimit të ndryshme dhe për hotelin e persinit. Dhe kjo zbritja e reprezentacionit funksionarëve shqiptarë 500% në 10% do të krijoj me 10 miliona euro plus në buxhetin e shtetit që do të përdoret për falje që do të bëhet shqiptarë. Për ndryshe, shkatrimi ekonomisë e ka pikën që e përmenda më përpara, egzodin masiv të popullit. Egzodin masiv i popullit prodhon shkatrim të armarisë të atij populli. Unë besoj se me një angazhim të përbashkët, pa tensione, pa telashe, pa kur farë cirkusësh, të angazhohemi të bindim se cilin shqiptarë se zgjedhjet janë shumë të rëndësishme dhe mobilizimi duhet të jetë shumë i madh. Në këtë mobilizim, unë ju premtoj që pas datës 11 do të nisë një era re, një kohë re, një ndryshim shumë i madh. Dhe ndryshimi do të jetë tërësisht pozitiv. Rrushiti duket se është i ri, por nuk është i ri. Të gjithë ata që mendojnë apo që thuaj se është i ri, do të rregoj se unë kur ja kam filluar kësaj pune, kam qenë një 3-4 vjet më i ri se Rrushiti. A kur kam qenë moshën e Rrushitit, na përmjet jush, Державën i kam qëllu kështu. Ma të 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 ju të ndëruar prezent të arrini të bidni njërzit se sështë vetëm programi ma një, se sështë vetëm platforma ma një. Po dhe ekipi që drejtoj unë, në krasim me ekipin Ali Ahmetit, janë me mija herë më të përgatitur dhe më të mirë. Po të vendosim kandidaturat, i bjen që kundër kandidat i Rrushitit tjetë Talat Xhaferi. Po të analizojmë kandidaturat tjera, i bjen që kundër kandidat i mera liu tjetë Brando Manojlovski. Dhe këtu s'ka kur farë dileme, me gjitha të gjithë dhe i lusë bashkërisht kemi një angazhim perfekt. Nuk ka konflikte, nuk ka mosmarveshe, ka vetëm retorik sqaruse për dëshenja që e ka ofertën për dalë për kësaj balte, për këti loqi, për kësaj mungeset të perspektivës që e përmë të tjene. Ne ata nuk do t'i dëmtojmë. Kret shqiptarët kërkojnë që ata të kalojnë në opozit, të rënditin partinë e vetë dhe kur dhe i koha të vinë prapë në pushtet. Kjo është demokraci, tu ka komunikim shumë të lirë në njerëzve dhe tu ikim tensioneve. Shqiptarëve nuk konvenojnë tensionet këtë fushare. Rovë shqipë, falënderit.